Shurte Feza është një emër mjaft i njohur në muzikën shqiptare, por jo vetëm. Këngët e saj pëlqejnë gjithmonë nga publiku dhe çdo material që ajo publikon kthehet menjëherë në një superhit. 50 vite karrierë, këngë, suksese dhe admirim publik. Këngëtare Shurte Feza vazhdon të jetë mjaft prezente në skenë me këngë, videoklipe, por edhe koncerte të shumta. Prej vite, Shurte Feza është e kërkuar edhe në dasma dhe ahengje, ku këndon bashkë me të bijen, Gresën. Por këto ditë, ajo bashkë me Gresën po e shijon ca ditë mrekullueshme me The Bore në Stockholm. Fotot e saj të publikuara në rrjetin e saj social Instagram morën vëmendjen e publikut, ku Shurte Feza prendoi mjaft komente pozitive. Na duhet të themi se Shurte Feza është mjaft aktive në rrjetet sociale, duke i njoftuar fansat për çdo veprim të starin, profesional, por edhe nga ana personale.